Në një kohë kur hapat e pushtuesit serb përpinin çdo cep të dheut shqiptar, kur fryma e rezistencës po përpiqej të merrte formë në zemrat e popullit të shtypur, u lind një djalë që do të bëhej legjend. Më 16 qershor 1970 në fshatin Mogil të Vitis, pa zhurmë, por me një fat të parashkruar me gjak, erdhi në jetë Niazi Azemi. Biri i Ramushit dhe trashëgimtari i një familjeje të përgjakur, por të pathyeshme. Ai nuk ishte thjesht një fëmijë i zakonshëm, që në gjenezë në damarët e tij rridhte historia e qëndresës. Paraardhësi i tij, Fazli Tërpeza, kishte rënë heroikisht në betejën e Slakocit në vitin 1945, duke luftuar kundër pushtuesve jugoslav. Nëse edhe ju besoni se historia e heronjëve tanë nuk duhet të harrohet kurrë, atëherë jepni një like për këtë video dhe abonohuni në kanalin Histori Epike. Vetëm kështu ne mund të vazhdojmë ta sjellim të vërtetën e pathënë të kombit ton. Faleminderit për mbështetjen. Emri i Fazliut, si shumë emra të tjerë të kësaj toke, u bë simbol i krenarisë që kalon nga brezi në brez. Dhe ashtu si ai, Niaziu nuk do ta pranonte kurrë nënshtrimin. Në fillimet e jetës së tij, Niaziu ishte një djalë i qetë, nxënës shembullor në shkollën fillore të Mogilës dhe më pas në fshatin fqinj Vërboc. Por mjedisi rreth tij i fliste me gjuhën e padrejtësisë. I fliste me shushurimat e errëta të diskriminimit, me heshtjen e varfërisë, me britmat që ngriheshin nga demonstratat dhe shtypeshin nga çizmet serbe. Ai i pa me sytë e vet pamjet e dhimbjes dhe nuk mund të rinte indiferent. Në vend që të zgjaste shkollimin, u mor me ndërtimtari. Por ishte në artin e drugdhënies që ai gjeti mënyrën për të shprehur shpirtin e tij të trazuar. Çdo cop druri që gdhendi, çdo shqiponj që la mbi tavolina, çdo portret i Skënderbeut që krijoi ishte një betim. Niazi Azemi nuk gdhente vetëm me duar, ai gdhente me shpirt. Me ndjenja të thella kombëtare dhe me bindjen se një ditë edhe ai do të ishte pjesë e historisë që po e gdhente. Në sytë e tij, babai që kishte emigruar në Zvicër nuk ishte thjesht një punëtor, por një adhetar që nga largësia përpiqej të ndihmonte çështjen shqiptare. Në rrugët e Zvicrës, në protestat e viteve 80-90, Ramushi kishte ngritur zërin për lirinë e Kosovës, dhe këtë zë, Niaziu e kishte bërë të vetin. Frymëzimi nuk ishte larg, ishte në gjakun e tij. Në moshën 17 vjeçare, Niaziu u rreshtua me lëvizjen popullore për Republikën e Kosovës. Ishte fillimi i një rruge pakthim. Në vitin 1989, në kulmin e protestave kundër suprimimit të autonomisë së Kosovës, ai u gjend në vit të parë në Viti e Ferizaj. Atje, ndërsa përballeshin me bombat lotësjellse dhe grushtin e hekur të shtetit serb, ai mori plagën e parë të luftës, një plag nderi. Në përpjekje për t'ia kthyer një granat policisë, shpërthimi e la të plagosur rënd. Por edhe në atë gjendje ai nuk hoqi dorë. U shërua fshehurazi në Prishtinë dhe më pas në Ljubljanë me ndihmën e shqiptarëve të devotshëm si Naima Loku e shoqata Migjeni. Në vitin 1991, kur Adem Jashari ngriti kushtrimin për stërvitje në Shqipëri, Niazi Azemi ishte aty. Ai nuk ishte më thjesht një idealist, ishte bërë një ushtar, një profesionist, një luftëtar i përgatitur për betejat që do të vinin. Pas kthimit nga Shqipëria, ai u shndrua në shtyllë kyçe për furnizimin e Anamoravës me armatim.
Bashkë me luftëtarët si Gjelal Regjepi, Zia Regjepi e Emrush Azemi, ai ndërtoi ura të rezistencës në hije, duke kaluar armë, municione dhe shpresë. Por as Serbia nuk qëndronte duar kryq. Ai u bë shënjestër. Bastisjet në shtëpinë e tij ishin të zakonshme. Vetëm në vitin 1996 ajo u kontrollua 4 herë. Por asgjë nuk e ndalte, edhe kur u detyrua të jetonte ilegalisht, ai nuk hoqi dorë nga misioni. Kur pushtuesi tentoi ta rekrutojë në ushtrinë jugoslave, përgjigja ishte e prerë. Jo. Kur nuk do të jem ushtari atyre që shkelin mbi gjakun tim, dhe fjalët e tij nuk ishin bosh. Ai jo vetëm që refuzoi, por e përgatiti veten për të bërë armiku më i madh i kësaj ushtrie. Në verën e vitit 1998, ai u bashkua me brigadën 134 Bedrishala, si pjesëtar i ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Mori pjesë edhe në epopejën e Kosharës për thyerjen e pozicioneve më të fortifikuara të pushtuesit në kufirin midis Kosovës dhe Shqipërisë. Niaziu luftoi në zonën operative të Dugagjinit deri në përfundimin e luftës në Kosovë. Luftoi me guxim në fronte të ndryshme dhe më vonë në vitin 1999, pas ndërhyrjes së NATO-s, nuk e pa veten të lirë të pushoj. Jo, për të, lufta nuk ishte përfunduar. Pas çlirimit të Kosovës, shumë luftëtarë menduan se misioni i tyre kishte përfunduar. Por Niazi Azemi, i njohur tashmë si komandant mjekra, e dinte se liria ishte e paplot. Në anën tjetër të kufirit, në luginën e Preshevës, shqiptarët vazhdonin të jetonin nën regjimin shtypës të Serbisë. Dhe për Niaziun, kjo ishte një padrejtësi që nuk mund të qëndronte e heshtur. Ishte ndër themeluesit e ushtrisë çlirimtare për Preshev, Medvegj dhe Bujanoc, ku shërbeu si komandant me Novkën Mjekra. Nën udhëheqjen e tij, formacione të tëra shqiptare sfiduan makinerinë shtetërore serbe. Në UÇPMB, Niaziu kishte pozita komanduese, si komandant toge, kompanie e brigade. Ishte komandant i brigadës 115 Karadaku, e cila pas rënjes së tij mori emrin Brigada Niazi Azemi. Kur po punohej për arritjen e marrëveshjes së Kunçulit, e cila erdhi në muajin maj të vitit 2001, ajo do të parashite qarmatosjen e plotë të UÇPMB-s. Komandant Mjekra nuk po e pranonte këtë pikë dhe tha se do të refuzonte kategorikisht të dorëzonte armët. Ai nuk e pranonte logjikën e kapitullimit, ndërkohë që ëndra për liri ende nuk ishte përmbushur. Ai nuk e pranoi këtë, ndonse eprorët e tij e pranuan më vonë. Armët nuk i kam kapur për t'i dorëzuar, ishte shprehur Niaziu. Fjalët e tij nuk ishin vetëm deklarat, ishin betim, dhe për atë betim ai ishte i gatshëm të jepte jetën. Më 26 mars të vitit 2001, rreth 2 muaj para se të nënshkruhej marrëveshja e Kunçulit, Niaziu me bashkëluftëtar ndodhej në vijën e frontit, afër fshatit Caravajk të komunës së Preshevës. Në këtë fshat ndodheshin të pozicionuara edhe trupat serbe. Në orët e pasditës të asaj date, në një shkëmbim zjarri në vendin e quajtur Stanec, komandant Mjekra goditet nga një plumb snajperi. Megjithse i veshur me jelek antiplumb, ai ishte goditur në anën e majtë të gjoksit. Plumbi kishte deportuar në vendin ku ishte kopsitur jeleku. Bashkëluftëtarët e tërhoqën deri në vendin ku mund t'i jepej ndihma e parë mjekësore.
40 minuta pas dhënies së kësaj ndihme, komandant Mjekra hyn në përjetësi, duke mbetur shembull i luftëtarit për lirinë e të gjitha trojeve etnike shqiptare. Vrasja e tij tronditi gjithë Luginën, Kosovën dhe shqiptarët kudo. Por mënyra si shqiptarët u përshëndetën me të dëshmoi madhështinë e figurës së tij. Trupi i komandant Mjekrës u ekspozua në sheshin Adem Jashari të qytetit të Vitis. Jo si një akt përolës, por si nderim kombëtar. Një lumë njerëzish kaluan pranë trupit të tij për t'i dhënë lamtumirën e fundit. Lot, mall, krenari dhe dhimbje, të gjitha u përzien atë ditë. Nuk ishte flamur më të lartë se ai që mbështillte trupin e tij, Kuqezi. Nuk ishte heshtje më të thellë se sa ajo që përshkoi qytetin për një birë që nuk u përkul kurrë. Trupi i tij u kthye në mogill, atje ku nisi gjithçka. Dhe ndërsa qindra e mira njerëz qanin humbje në komandant Mjekrës, zemra e tij rrihte në çdo flamur që palvitej, në çdo këngë që këndohej për të, në çdo shqiptar që nuk e harron. Vdekja e tij nuk e ndali idealin, përkundrazi, Njazi Azemi u shndrua në një simbol të pashuar të rezistencës shqiptare. Emri i tij u bë këngë, balad, thirrje për qëndres. Breza që erdhën pas e pan veprën e tij si një udhërrëfyes për dinjitetin kombëtar. Ai ishte dhe mbetet një nga figurat më të ndritura të luftës për bashkimin e shqiptarëve. Një komandant që nuk u korruptua nga politika, që nuk u tremb nga vdekja dhe që nuk e la armën derisa i pushoi zemra. Në vitin 2019, Njazi Azemi u shpall hero i Kosovës nga presidenti atëhershëm Hashim Thaçi. Komandant Mjekra, Njazi Azemi, jeton për jetë në ndërgjegjen tonë kombëtare. Ne jemi histori epike, aty ku e kaluara rilind. Deri në videon tjetër, qëndroni krenar dhe të vetëdijshëm për gjakun që rrjedh në damarët tanë.